Kjo është periudha më e vështirë jetësime. Kryeministri Rama flet pa dorashka. Zbulon çfarë i ka ndodhur këto ditë. Kryeministri Edi Rama doli në një tjetër videokonferencë në rrjetet sociale, ku përsëriti edhe një herë thirrjen drejtuar qytetarëve që të vazhdojnë të tregojnë kujdes për të zbatuar masat kundër koronavirusit në një kohë kur vendi po shkon drejt hapjes. Kreu i qeverisë kishte edhe një mesazh për të gjithë ata që e kritikojnë për masat e ashpra që janë ende në fuqi për të parandaluar përhapjen e mëtejshme të koronavirusit, duke theksuar se kjo është periudha e tij më e vështirë. Ministria informoi për masat lehtësuese për zonat e gjelbërta, për hapjen e mëtejshme, për riadhësimet. Por po ju them këtu, nuk luhet dot me zjarin, nuk luhet me baste, nuk mjafton as ushtria, nëse nuk jeni ju ruajtës të shëndetit tuaj dhe familjes. Kam frikë nga padituria që mund të marr jetë të pafajshme. Deri kur të dalë vaksina, ky virus do të jetë vërdall. Duhet të riorganizojmë jetën e përditshme. Kjo është periudha më e vështirë e jetës time politike dhe përballja më e jashtëzakonshme me vendimet më të vështira. Të qeverisësh është të rish pa gjumë, ka thënë Rama.